Edhe pse takimi planifikuar më 28 shtator mes kryeministrit të Kosovës Abdulla Hoti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić u anulua, dialogu po konsiderohet i paalternativ nga njohësit e zhvillimeve politike në Kosovë. Zëdhënësi i BE-s për politikat e jashtme, Peter Stano, i ka thënë Euronews Albania se ende nuk ka një datë për rifillimin e dialogut. Sipas drejtorit të Institutit EPIK, Demush Shasha, vizita e të dërguarit evropian Miroslav Lajçak në Prishtinë e Beograd ka treguar se asociacioni mbetet çështje kyçe në avancimin e dialogut mes dy palëve, por në mendimin e tij rëndësi në këtë proces ka dhe epilogu i zgjedhjeve në Amerikë. Tani çfarë po presim është konstituimi i qeverisë së re në Serbi, përfundimi i zgjedhjeve në SBO dhe me veçantim me përfundimin e zgjedhjeve në SBO do shohim një dinamik gojashtuar drejt finalizimit të marrëveshjes, pasi që pas çështjes së emrit Maqedoni-Greqi, tani çështja Kosovë-Serbi është çështja e fundit cila Ballkanin perëndimor është duke ngecur. Jeta Krasniqi, nga Instituti i Kosovës për Demokraci, vlerëson se roli i SBA-ve në dialog është i pazëvendësueshëm. SBA-t kanë qenë prezent në këtë proces që nga fillimi dhe kemi parë dhe tani në fakt që edhe pse u diskutua që nuk arrit një marrëveshje politike, po normalizimet ekonomik, gjithsesi arriti që të shtynte përpara që palët të bënin zbatimin e marrëveshjeve apo dhe dakordimin e përgjithshme qoftë në fushën e ekonomisë. Më tej ajo thot se për Kosovën njohja nga Serbia duhet të jetë mënyrë që çon vendin drejt perspektivës evropiane, zhbllokimi i 5 vendeve jo njohëse nga BE dhe antarësimi në OKB. Antarësimi i Kosovës në OKB nuk mund të bëhet pa pasur në tavolinë dhe pa pasur mbështetjen amerikane. Prandaj është më së nevojshme që Kosova në vazhdimsi të punojë me partnerët e saj, po dhe ta ketë në radhë të parë një qëndrim të qartë të sajin dhe të lobojë me partneret për këtë qëndrim. Me që Vučić në Serbi ka 2/3 e kuvendit, ndërsa Hoti në Kosovë ka vetëm shumicën e thjeshtë, sipas drejtorit të Institutit EPIK, Kosova duhet të bëjë punë më të madhe për finale. Kjo, sepse secila marrëveshje ndërkombëtare për ratifikim kërkon 2/3 e votave të deputetëve. Pra unë konsideroj që më shumë përgatitje duhet ndodhin në Kosovë për arritjen e një konsenzusi politik, në mënyrë që të ketë një progres, do me thënës, gjatë muajve në vijim. Takimi i fundit në nivel liderësh në Bruxelles është mbajtur më 7 shtator, 3 ditë pas në nënshkrimit të marrëveshjes në Washington.